Përshëndetje të gjithëve nga Enigmat e Hipokratit, si çdo të shtunë në ekranin e Euronews. Në qoftë se na keni ndjekur të shtunën e kaluar, kemi lajmëruar nisjen e një cikli prej 3 programesh që do të na fokusoj tek problematikat e shëndetit të syrit. Të shtunën e kaluar ne nisëm këtë cikël me glaukomën, që e quajnë ndryshe edhe si verbuesi i heshtur, një sëmundje mjaft serioze për shëndetin e syve. Sot do të trajtojmë një tjetër problematik. Në fakt, emisioni i sotëm do të na përqendrojë tek sëmundjet e retinës. Gjithashtu janë sigurisht sëmundje mjaft serioze për shëndetin e syrit, dhe flasin gjithmonë për retinën, pjesën e brendshme të syrit, dhe sëmundjet që prekin këtë pjesë të syrit, rrezikojnë edhe ato seriozisht shikimin e njerëzve. Ashtu si edhe në emisionin e kaluar, Hipokrati është vendosur në Prishtinë, në klinikën gjermane të syrit. Aty është producenti Raimond Cimbi, që edhe sot do të ketë mundësi të zhvillojë një bisedë, intervistë shumë interesante me doktor Gabor Shariotin në Prishtinë, në klinikën gjermane të syrit. Edhe përpara se të shkojmë në Prishtinë edhe të marrim të gjitha përgjigjet e doktor Shariot nga pyetje drejtuar nga Enigmat e Hipokratit, unë juftoj të ndiqni një insert që përmbledh pak a shumë çfarë janë sëmundjet e retinës, sa të rrezikshme, pak a shumë një informacioni përgjithshëm. Por fillimisht, përpara se të shkojmë tek inserti që na fut në tematikën e sotme, shohim pak çfarë do ndjekim sot në program. Për sytë tanë, retina është njësoj siç është filmi për një aparat fotografik. Nëpërmjet retinës regjistrohen imazhe të cilat i përcillen trurit tonë nëpërmjet nervit optik. Në retinë ndodhen të pranishme gati 130 milion qeliza sensore, të cilat janë shumë të ndjeshme. Është shumë i rëndësishëm fakti se çdo lloj çrregullimi metabolik mund t'i dëmtojë këto qeliza. Sëmundjet e ndryshme me të cilat përballet organizmi ynë shpesh rezultojnë me dëmtime të rënda të shikimit, apo edhe me humbje të tij, si pasojë e pamundësisë regjeneruese të dëmtimeve në retinë. Sëmundjet më të zakonshme të retinës së syrit janë degenerimi makular, makulopatia diabetike, shkolitja e retinës, mbyllja e venave të retinës, uveitis. Le të shohim me radhë disa nga shenjat klinike të sëmundjeve të retinës. Përkeqësimi i shikimit qendror dhe periferik, shkrepje të papritura dhe të pakontrolluara të dritës, shikimi shtrembëruar, pika të zeza në trajt me rimangash në shikim, fushë kufizuar e shikimit, perceptimi hijeve. Faktorë të rrezikut që shkaktojnë dëmtime të retinës janë mosha mbi 50 vjeç, sëmundjet kardiovaskulare, ateroskleroza si dhe prirja gjenetike. Gjithashtu është statistikisht e vërtetuar që gratë kanë më shumë tendencë të kenë dëmtime të retinës. Diagnostikimi në kohë i sëmundjeve të retinës mundson ruajtjen e qartësisë së shikimit dhe përmirësimin e cilësisë së jetës tek këta pacient. Rol të rëndësishëm luajnë gjithashtu edhe kontrollet e rregullta oftalmologjike, si dhe metodat e tjera invazive dhe jo invazive, si për shembull OCT apo tomografia optike e syrit, e cila është një metodë jo invazive, pa kontakt me syrin. Kjo metodë bën të mundur vizualizimin e shtresave të retinës në kohë reale. Angiografia fluoreshente. Kjo është një metodë invazive gjatë së cilës injektohet në njërin nga enët periferike, kryesisht një ven, një lëndë kontrasti dhe më pas vizualizohen dhe fotografohen ndryshimet patologjike që ndodhin në enët e gjakut të fundusit të syrit. Shenjat e para të alarmit të sëmundjeve të retinës duhet të merren seriozisht. Ulja e aftësisë së shikimit, pamje e turbullt ose e zgjatur, si dhe ndjesia e pranisë së një trupi të huaj, kanë nevojë për një konsult të menjëhershme me mjekun okulist. Çdo person mbi 40 vjeç dhe çdo person i diagnostikuar me diabet duhet të kryejnë kontrolle të rregullta vjetore te mjeku okulist për një ekzaminim të fundit të syrit. Kjo është mënyra e vetme për evidentimin dhe trajtimin në kohë të sëmundjeve të retinës. Mirëmbrëma Jonida, mirëmbrëma miq, ndodhem sërish me ekipin realizues të emisionit Enigmat e Hipokratit në klinikën gjermane të syrit në Prishtinë. Sikurse dhe Jonida e anoncoi në fillim të emisionit, sikurse dhe ju e pat insertin hapës të emisionit, ne sot do flasim mbi sëmundjet e retinës, mbi dëmtimet që pson retina e syrit. Është një temë mjaft sensibilizuese, është një temë të cilën neve do t'ja u trajtojmë në këtë emision, si diagnostikohet dhe si trajtohet retina e syrit.
Po shkojmë të takojmë profesor Gabor Shariot për të biseduar mbi temën që kemi zgjedhur sot, dëmtimet e retinës së syrit. Është një temë mjaft interesante dhe mjaft e dobishme për të gjithë juve që po na ndiqni. Profesor, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, welcome. Doktor Shariot, për të gjithë ata që po na ndjekin, çfarë është retina e syrit dhe cilat janë ato sëmundje që e prekin më shpesh atë? The retina is a very thin layer inside the eye and it contains actually the receptor cells and Retina është një shtresë e hollë që gjendet në brendësi të syrit, në të cilën gjenden qelizat receptore, qelizat ganglionare dhe fijet nervore. Këto fije shkojnë në nervin optik i cili në vetvete përfundon në tru. Light into electric impulses. And these impulses are then transferred via the optic nerve to the brain. Çfarë bën retina? Funksioni i saj është të kthejë rrezet e dritës në impulse elektrike. Like the film used to be in a camera. Without a good film, Këto impulse mëtej transferohen nëpërmjet nervit optik në tru. Unë i shpjegoj pacientëve që retina është si filmi që përdoret për kameran fotografike. Pa një film të mirë, edhe nëse ti mund të kesh kameran më të shtrenjtë, nuk mund të bësh fotografi të mira. Ditët e sotme ne nuk përdorim më filma për kamerat tona, por retinën ne mund ta krahasojmë në këtë rast me çipin që futet në kamera. Prandaj është mjaft e rëndësishme që retina të jetë e padëmtuar dhe me funksion të plotë, për të patur një shikim të shëndetshëm. This is not easy to answer because I worked in the last 2 weeks in 5 countries and Nuk është e lehtë të përgjigjesh pyetjes se cilat janë sëmundjet më të shpeshta të retinës. Unë punoj në vende të ndryshme të Europës dhe në çdo vend që shkoj trajtoj probleme të ndryshme të retinës. Për shembull, në Gjermani unë diagnostikoj dhe trajtoj më shumë sëmundje të retinës se sa në Kosovë apo në Shqipëri. But let me tell you that here in this area the most common diseases I have to treat is diabetic retinopathy, because diabetes is very common in this area. Por mund t'ju them diçka, sëmundjet më të shpeshta të retinës në rajonin tuaj janë retinopatia diabetike, për shkak të shpeshtësisë së madhe të diabetit në këtë zonë. Common retinal disease I treat here is retinal detachment. So if the retina for different reasons detaches, Referuar eksperiencës sime mund të konfirmoj se diabeti nuk është i mirë trajtuar në këto zona dhe hasim shumë raste me komplikacione të vonshme të tij, si retinopatia diabetike. Sëmundja tjetër më e shpeshtë në këtë zonë është shkolitja retinale. Një nga arsyet pse ndodh kjo shkolitje është mosha. So retinal detachment is a very severe disease. Ku vitreusi brenda syrit urret dhe kjo gjë shkakton shkolitjen e retinës. Nëse nuk trajtohet shkolitja retinale, shkakton verbimin e pacientit. Shkolitja retinale është një sëmundje shumë serioze dhe për këtë arsye ka nevojë të ndiqet nga specialist në fazat e hershme. Ajo që unë konstatoj është që këtu në vendin tuaj pacientët i drejtohen shumë vonë okulistit. Dhe kjo bën që trajtimi të jetë më i vështirë. Ne i rekomandojmë pacientët të vinë menjëherë për diagnostikim, sapo të shfaqen simptomat e para. Një tjetër sëmundje e retinës është degenerimi makular i lidhur me moshën. Makula është qendra e retinës, është pikërisht kjo pjesë që përcakton qartësinë e shikimit ton. Pjesa tjetër ka lidhje me orientimin dhe shikimin periferik. Kjo pjesë që përcakton shikueshmërinë e qartë në retinë është rreth 2.2 mm. It is actually roughly like 2 by 2 millimeters of the whole retina. Në mes të makulës ndodhen me miliona qeliza receptor dhe nëse këto qeliza me kalimin e moshës humbasin funksionin e tyre, atëherë shikimi dobësohet. Degenerimi makular është një sëmundje që prek kryesisht njerëzit e bardhë dhe më pak aziatikët. We treat a lot of these patients everywhere and these diseases are common in all the places where I'm working. Profesor, sëmundjet që juve përmendët të retinës së syrit, të gjitha këto kanë shenjë të përbashkët apo secila ka shenjat e veta specifike?
që dallojnë njëra me tjetrën. As usually with eye diseases, also in retina diseases, patients do not suffer mainly from pain. Sikurse në të gjitha sëmundjet që prekin syrin, edhe në sëmundjet e retinës, pacientët në përgjithësi nuk kanë dhimbje. And other symptoms, if the macula is affected, is what we call metamorphopsia. Simptomat kryesore kanë lidhje me shikimin, pra e thënë ndryshe pacientët nuk shohin mirë. Në qoftë se është prekur makula, pra njolla në retinë, zhvillohet ajo gjendje që quhet metamorphopsia, pra pacienti nuk sheh mirë në linjë të drejtë. Are affected, then it can affect the visual field, for example, in retinal detachment. So, one symptom can be... Linja e shikimit mund të jetë me kthesa ose degëzuar. Explains the doctor, so for a couple of days I see a rising wall, black wall from down, or a curtain coming from upwards. Pacientët i referojnë mjekut se shohin një mur që ngrihet apo një perde që vjen nga sipër direkt në sy. Dhe këto janë shenja tipike të shkolitjes retinale. And then typical signs in the beginning of retinal diseases can be also flashes. For example, before someone gets a retinal detachment. Shenjat e tjera të sëmundjeve të retinës janë dritat si flash, sidomos në rastet kur retina tërhiqet si në shkolitjen retinale. The patients explain as flashes or feel like flashes, especially in darker rooms, suddenly they see these flashes. Kjo tërheqje shkakton pikërisht dritat si flash, pra si xixa, sidomos në dhoma të mbyllura. The vitreous body is what fills actually the globe inside, like the air this room fills. Ka një lidhje të ngushtë midis retinës dhe trupit të qeltë që ndodhet në sy. Can cause what we call floaters, so patient complains about things they flying around, they can be like... Kur trupi i qeltë të kurret, pacientët kanë disa simptoma që i përshkruajnë si merimanga, miza apo ndjesi pluri brenda në sy. Or something, this is what the patients explain. And these are typical symptoms. Patients suffering, and these should all... Nëse keni shenja të tilla, duhet të shkoni te mjeku specialist, okulist me një herë. He will do the basic examination, starting with the examination here, like a slit lamp examination, which is a I cili do i nënshtrohet ekzaminimeve specifike. And he will check your fundus, so the back of in your eye where the retina is placed and the vitreous, and will examine these areas to make the proper diagnosis. Profesor, prej 15 vitesh, pacientët që vuajnë nga dëmtimet e retinës së syrit trajtohen me injeksione intravitreale. A mund ta shpjegoni diçka më në detaje në lidhje me këtë lloj trajtimi? So about 15 years ago, a new therapy modality was introduced, and this was the injection. Që prej 15 vitesh për sëmundjet e retinës janë përdorur injeksionet intravitreale, që konsistojnë në injektimin brenda në sy të disa substancave të quajtura anti-VEGF-e. Macular degeneration. Before this period, so when I was trained in the early 90s, Kjo terapi ka qenë revolucionare për kohën, sidomos për trajtimin e degenerimit makular. Përpara saj, ne nuk kishim shumë shpresë për trajtimin e sëmundjeve të retinës. How fast they might lose their vision could give some help with visual aids. Ne i diagnostikonim pacientët, i këshillonim ata, por nuk mundeshim as të ndalonim dhe as të trajtonim patologjinë e tyre. With the introduction of this so-called intravitreal injections, it changed dramatically. Now we can help a lot of patients. Injeksionet brenda në sy ndryshuan situatën, sidomos për retinopatin diabetike dhe mbylljet e venave në sy. Like diabetic retinopathy, or diseases related to occlusions of the veins in the retina, and we can preserve vision with this therapy. Some patients really have improvement in their vision under the therapy. Por duhet thënë se nga ana tjetër këto injeksione nuk janë zgjidhja përfundimtare e problemit të tyre. The patient should be informed that it is a repeated therapy. That means some patients need just... Dhe për më tepër që pacientët duhet të informohen se injeksionet duhen ripërsëritur të paktën 3 herë në një hapësirë 4 javore. But other patients we treat more or less now more than 10 years, and they might
have 50+ Ripërsëritja e këtyre injeksioneve është pak e vështirë për pacientët dhe ndikon në cilësinë e jetës së tyre. Heavy load for the patient, for their quality of life, for their psyches, and also for the healthcare system it's a heavy load. Por nga ana tjetër, ne ndihemi të lumtur që këtyre pacientëve mund t'ju ofrojmë këtë terapi dhe stabilizim qoftë dhe të përkohshëm të sëmundjes së tyre. Doktor, në cilat sëmundje të dëmtimit të retinës së syrit rekomandohet trajtimi pas plana vitrektomia? If intravitreal injections or laser therapy come to their end and are not helpful anymore, then surgical intervention is indicated. And for almost 50 years now, there is a surgical... Nëse injeksionet intravitreale dhe terapia me lazer nuk mund të ndihmojnë më pacientin me probleme të retinës, atëherë ka indikacion ndërhyrja kirurgjikale. Që prej 50 vitesh përdoret kirurgjia e quajtur pars plana vitrektomi. Me anë të kësaj ndërhyrje, ne futemi në pjesën qendrore të syrit pa e dëmtuar strukturën brenda në sy. Kjo teknikë është një zgjidhje optimale. And vitrectomy means actually that we do remove the vitreous body. So why... Vitrektomia nënkupton që ne heqim strukturën e qelshit të syrit. Ne nuk mund të kurojmë sëmundjet e retinës pa hequr vitreusin apo gjelin që mbush hapësirën e brendshme të syrit. Gel which fills the inside of the eye like the air fills this room. And in what diseases we are using this pars plana vitrectomy? As I explained before, retinal detachment is one of the major indications. Përsa e përket sëmundjeve ku aplikohet kjo teknik, shkolitja retinale është një nga të parat. Pastaj retinopatia diabetike, nëse nuk trajtohet dot me injeksione apo lazer, duhet vazhduar mëtej me hemoragjit intravitreale, sëmundjet e makulës, sidomos ato që lidhen me moshën. Në këto raste krijohet një cip në sy që rrudhos retinën dhe krijon probleme me shikimin. Vitreous hemorrhage, so bleeding for a lot of courses, can be treated by vitrectomy if it is not self-diluting or absorbing. Mund ta përdorim edhe në rastet e metamorfopsisë apo të shikimit të valzuar. Other vessel diseases or retinal diseases, and then a subgroup of the whole pars plana. Një tjetër sëmundje ku mund ta përdorim është vrima makulare. Pra atëherë kur në qendër të makulës krijohet një vrim. I'm working of indications for this type of surgery is what we call macular pucker or epiretinal glycosis, where a membrane... Kjo është e vetmja sëmundje që kurohet me anë të kirurgjisë. Inflammations in the eye or other diseases. Shpjegim interesant lidhur me këtë lloj trajtimi, po unë kam një pyetje. Sa e suksesshme është kjo metodë? Dhe për më tepër, në fazën post-operatore, pra kur operacioni ka mbaruar, cilët janë ato indikatorë që garantojnë pikërisht suksesin e kësaj ndërhyrje? With regards to the success rate or the outcome of surgery, I would make the differentiation. So if you have more simple diseases, like I just recently mentioned, the macular diseases like macular pucker, epiretinal gliosis, macular hole, Për sa i përket efektshmërisë së kësaj ndërhyrje, do të bëja një diferencim. Nëse pacienti ka një sëmundje të lehtë të retinës apo është në stadiet e para të saj, atëherë rezultati është shumë i mirë. Shikimi mund të kthehet 20 me 20. So the full visual acuity after a successful surgery. Unfortunately, this is not always the... Por nëse pacientët i drejtohen okulistit për të kryer pars plana vitrektomi në stadiet e avancuara të sëmundjes, vet interventi mund të komplikojë situatën e saj. Profesor, për të sqaruar publikun që po na ndjek, disa nga llojet e ndërhyrjes në dëmtimet që pëson retina e syrit janë ato që quhen 20, 23G apo 25G. Cilat prej këtyre interventeve që unë sapo listova ju keni kryer dhe në qoftë se keni kryer, që sigurisht që po, sa keni kryer prej tyre? As any other field in medicine, also retina surgery is developing. And when I was trained in the early 90s in this... Sigurisht se edhe në të gjitha fushat e tjera mjekësore, edhe interventi i retinës po përparon në teknologji. Standard of care. And just a very few surgeons worldwide performed at that time these kind of surgeries. Kur unë jam trajnuar për këto ndërhyrje, ai lloji 20G ishte gold standard i kësaj fushe. We are using
the incision size actually we make that we can introduce our instruments, and that was roughly. Çfarë nën kupton 20G? 20G është madhësia e instrumenteve që ne përdorim gjatë ndërhyrjes dhe madhësia e prerjes që ne bëjmë në sy gjatë kirurgjisë. Praftësisht kjo ndërhyrje i afrohet rreth 1 mm, pra kuptoni instrumenta që duhet të hyjnë në një vrim të syrit me madhësi 1 mm. Development towards in reducing the size of our incisions and instruments. Gjatë këtyre 25 viteve që unë jam në fushën e kirurgjisë së syrit, kam parë evoluimin e instrumentave që duhet të futen në sy. Në drejtim të madhësisë së tyre, sa më i vogël instrumenti që do të futet në sy, aq më e vogël është prerja, aq më pak hemorragji do të ketë pacienti dhe aq më i shpejt do të jetë procesi i shërimit. So there are, and also if you have more delicate instruments, as the structures we address during the surgery are extremely fine. Sometimes we peel membranes, they are just some micromillimeters thick. Then we need also equivalent instruments to that. Obviously, you would also use the proper hammer to the size of your nail as a workman. And so, since 2002, there was a change in the size. Që në vitin 2004 kanë filluar të përdor vitrektomin 25G, e cila është sa gjysma e prerjes që përmenda më sipër. Pra unë operoj me instrumenta që kanë një madhësi prej 0.5 mm-sh. My surgeries with instruments, they have a diameter of 0.5 mm. So the incisions are extreme. Pra kirurgjia është tërësisht e dedikuar. Këto instrumenta reduktojnë kohën e kirurgjisë, traumën operatore dhe procesi i shërimit është më i shpejtë dhe diskomforti i pacientit është minimal. Rezultati në krahasim me teknikat e tjera është më i mirë. Discomfort for our patients is reduced. And the outcome also that was proven in several studies compared to previous techniques is increased. Falenderoj doktor Serioze për bisedën mjaft interesante që na zhvilloi në. Faleminderit. Goodbye. Ndodhemi në klinikën Gjermane të Syrit në Prishtinë. Do intervistojmë një paciente që vjen për herë të dytë këtu për të kryer një intervent të dëmtimit të retinës nga një sëmundje që quhet vrima e retinës. Pacientja ka kryer një intervent tjetër në klinik, kataraktin ose perdja e njërit sy, siç njihet nga të gjithë. Ka mbetur e kënaqur nga ndërhyrja e parë dhe tashmë ka vendosur që dhe ndërhyrjen tjetër t'ia besojë mjekëve të klinikës Gjermane të Syrit. Shkojmë të takojmë pacienten. Zonja Mira, përshëndetje, si je? Përshëndetje. Mirë? Gati për operimin? Po. Ke ndonjë çik frikë? Po pak po se unë e kam bëj herë, s'kam pas hiç. Tash e di si që është operimi. Edhe tash po kaloj. Ke qenë një herë në sallë të operimit? Po. Kështu që pse vendose ta bësh për herë të dytë ndërhyrjen? Po, doktori më tha vjen të ta mshel keq që e të psein, edhe s'ki nevojë atër mira mas se një përshkën. Ke pas shqetësime ndërkohë? Po, kam pas si ka herë të më zvuklu adi e papja. Shikimi? Po, shikimi herë të zvuklu. Të është germat nuk i shishna s'ku për para, që është dvoglet. Si ja bëjë në përditshmëri, se të pengon pak? Po, më pengon se edhe pak më djekë. Edhe pak më djekë. Atëre unë kisha kam menu se këtë jetëri atë ma pengon, se kam pa bombë. Një hodhe fajnë syri tjetër? Po, ja lesh unë këtina. Po. Thëshna që kjo të ma bo krejt. Edhe tash të erdhë një mjek për i Prishtinë, pi tham djallit, nuk jam mirë, se kesh në banje, nejta 10 ditë, kur erdha një senator të muajset. Dhe vendosi të bësh ndërhyrjen? Po, atër unë kur po, tha po më dio këtë tha si të pizi, kur më këshyri e fotografoj, tha se ki mirë, tha të pasa shafa aty. Po pse vendosi të vish në klinikën Gjermane të Syrit këtu? E kam bëllë për para. Atër thash ma mirë se aty ku a mirë shtru mas pari, mirë shtru të zdyt. Gati, të ndihmoj unë të shkojmë? Jo, vi vetën e. Gati, okej, nuk ka nevojë për ndihmë. Jo.
Kur analizoja mire. Shiko drejt, lutëm. Një shumë tash lartë. Lartë, shiko. Tash poshtë. Djathas. Majtas. Mirë shumë. Je e gatshme? Mirë shumë. Atër mund të shkojmë të vazhdoj? Për cilët? Intervenimi i vitrektomis kryet përmes 3 vrimave të vogla me madhësi rreth 0.5 mm, të cilat vrima nuk ka nevojë të qepen pas përfundimit të intervenimit. Njëra vrim shërben për vendosjen e kanilës e infuzionit që mban tonusin e syrit. Vrima tjetër shërben për instrumentin që jep dritë, në mënyrë që të kemi vizualizim të brendësisë së syrit, dhe vrima e tretë shërben për përdorimin e pajisjeve të tjera, si vitrektomi që shërben për largimin e trupit qelçor, aspirimin e gjakderdhjeve, apo për të futur me instrumente të ndryshme si për shembull pinceta të veçanta me qëllim të largimit të membranave të ndryshme. Gjatë intervenimit bëhet së pari largimi i trupit qelçor me ndihmën e vitrektomit. Pastaj futet një solucion me ngjyrë që shërben për vizualizim më të mirë të membranave. Pastaj me ndihmën e një pincete të veçantë
bëhet largimi i membranës mbi retinë. Pas largimit të membranës bëhet futja një gazi të veçantë, i quajtur me të shkurtën SF6, i cili ndihmon në mbylljen e vrimës makulare dhe i cili brenda disa ditëve do resorbohet vetvetiu. Keni mund të? Po. Si shkoi operimi? Mirë. Si ndihesh ti? Po, mirë. Sa ditë do qëndrosh me këtë fashën në sy? Tash deri 4 ditë më ka thonë, dosh me majt edhe me maj kretullën. Pra, këto janë këshillat që të dha? Po. Okej. Kjo është ndërhyrja jote e dytë që kryen në klinikën gjermane të syrit. Doja rekomandoj edhe mishve të tu, mikeshave të tua që kanë probleme me shikimin. Unë mas pari kur kam ardhur, kam kaluar shumë mirë, edhe më kanë ne gati fort mirë. Ju falenderoj tëndet, pse kam pas suksesin tem, atër këta nuk më kanë faj. Mjekët e mirë, mbëtrat e mira, janë sjellë mirë, qashtu më, kjo është suksesi jem. Si një familje. Po. Faleminderit shumë dhe të uroj të shkuara. Faleminderit. Zhvendosemi nga Prishtina në studion tonë në Tiranë dhe mbetemi tek e njëjta tematik tek sëmundjet e retinës. Dhe siç ndoqët edhe nga intervista e producentit Simbi me doktor Shariot në Prishtinë, u fol për lloje të ndryshme të sëmundjeve të retinës.
Në këtë moment të programit, ne do të ndalemi tek njëra prej tyre. Në fakt, problematika që nuk kanë të bëjnë drejt për drejt me syrin, po që e dëmtojnë syrin dhe përkatësisht retinën në mënyrë graduale me kalimin e kohës. Flasim pikërisht për diabetin, i cili është një sëmundje më vete, por në mënyrë të vazhdueshme mund të shkaktoj sëmundje dhe dëmtimin e retinës, madje deri në verbëri, në gjuhën shkencore, në gjuhën mjekësore, dëmtimi i retinës nga diabeti quhet retinopatia diabetike, po si e dëmton diabeti syrin ton, kur fillojnë të shfaqen pikërisht këto dëmtime, si mund ta parandalojmë, informacioni përgjithshëm në insertin e fundit në programin e ditës së sotme. Dhe sigurisht mos harroni, sot është dita e dytë që Enigmat e Hipokratit ja ka kushtuar sëmundjeve të syrit në këtë cikël prej 3 programesh. Do të jemi bashkë edhe të shtunën tjetër për të mbyllur ciklin prej 3 programesh në bashkëpunim me Klinikën Gjermane të Syrit në Prishtinë dhe në fund, si zakonisht, ne ju njoftojmë për rrjetet tona sociale, Facebooku dhe Instagrami si zakonisht. Keni mundësi aty të mbani kontaktet me ne edhe gjatë ditëve të javës e të bëheni pjesë e kuicit përjavshëm të Enigmat e Hipokratit, përkatësisht nëse jeni fitues të një check-upi falas kontrolli nga rrjeti i laboratorëve Intermedica. Faleminderit shumë që na ndoqët sot. Takohemi në emisionin e 3 të këtij cikli, të shtunën tjetër. Prekja e syrit nga diabeti, e njohur si sëmundja e retinopatisë diabetike, mbetet një nga shkaqet kryesore të verbimit në ditët e sotme. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, sot në të gjithë botën numërohen më shumë se 180 milion njerëz që vuajnë nga diabeti, dhe ky numër pritet të dyfishohet deri në vitin 2030. Minimalisht 10% e këtyre pacientëve pësojnë retinopatinë diabetike në sy. 20 vjet pas shfaqjes së diabetit, 90% e pacientëve me diabet të tipit të parë dhe më shumë se 60% të atyre me diabet të tipit të dytë paraqesin prekje serioze të syrit. Nga këta raportohet se rreth 28 milion kanë komplikacione të rënda të retinopatisë diabetike, në shkallë të tillë që rrezikojnë verbërinë. Mekanizmi bazë i dëmtimit të syrit nga diabetit bazohet në nivelet e larta të sheqerit në gjak, e cila sjell përpasojë dëmtimin e enëve të vogla të gjakut. Stadi i parë i kësaj sëmundje quhet retinopatia diabetike, e cila nëse nuk trajtohet në kohën dhe mënyrën e duhur, sjell përpasojë vuajtjen kronike të retinës dhe dëmtim serioz të shikimit deri në verbim. Pacientët me dëmtime të rënda të retinopatisë diabetike janë raportuar të kenë cilësi të ulët të nivelit të jetesës. Kjo sëmundje i dëmton ata fizikisht dhe emocionalisht. Mirëqenia e tyre sociale nuk është në nivelin e duhur dhe ata kërkojnë më shumë burime të kujdesit shëndetësor. Cili është trajtimi më i mirë i retinopatisë diabetike? Trajtimi më i mirë për të sigurisht është parandalimi. Të gjithë diabetikët duhet të kontrollojnë sheqerin e tyre në gjak çdo ditë, të vizitojnë mjekun e tyre në mënyrë të rregullt, të ndjekin një dietë diabetike, të bëjnë një ekzaminim të zgjeruar të syve të paktën një herë në vit. Retinopatia diabetike mund të trajtohet me anë të lazer terapisë ose më saktë me anë të lazerit fotokoagulues dhe injeksioneve nëpërmjet shiringave brenda në sy. Mjekët këmbgulin se depistimi i hershëm i personave me diabet dhe kontrolli i rregullt i glicemisë parandalon komplikacione të retinopatisë diabetike.